Përshëndetje. Para disa vitesh mund të gjedhësh shkencëtar që nuk besonin tek ndryshimet klimatike, ndërsa sot është e vështirë të gjetë dikë që nuk e beson, përveç ndonjë politikani. Për këtë vëmendja u përqendrua tek burimet alternative të energjisë. Me gjithë përpjekjet, ato janë ende larg në reduktimin e burimeve fosile. Po energjia bërthamore, a mund të ofrojë një zgjidhje? Në fakt, duke marrë parasysh koston mjedisor të prodhimit, energjia bërthamore është më e pastër se burimet hidrike dhe alternative. Nëse tek lëndët fosile, nxehtësia përftohet nga djegja e tyre duke i ndarë molekulat, tek reaktorët shufrat e uraniumit janë të zhytura në ujë. Bërthamat e atomeve të uraniumit, kur goditen nga një neutron, ndahen në dy pjesë duke çliruar energji dhe dy neutronë të lira, të cilat shërbejnë për të ndarë bërthama të tjera në një reakcion zinxhir. Nxehtësia e çliruar përthithet nga uji, pjesa tjetër e procesit është e ngjashme me centralet me lëndë djegëse. Dy janë arsyet kryesore pse vendet ngurojnë të përdorin energjinë bërthamore: rreziku i një aksidenti të mundshëm dhe menaxhimi i mbetjeve radioaktive. Është llogaritur se fatalitetet e energjisë bërthamore janë shumë më të ulët se ato nga burimet e energjisë fosile. Prandaj, midis energjisë bërthamore, e cila ka potencialin të na dëmtojë në të ardhmen, dhe asaj fosile që po na dëmton në të tashmen dhe do vazhdoj edhe për disa vite në të ardhmen, padyshim që zgjidhja bërthamore është më logjike. Një zgjedhje mund të jetë riciklimi. Pas daljes nga reaktori, shufrat e uraniumit përbëjnë përsëri 94% uranium. Kjo do të thotë se mbetjet kanë ende shumë energji dhe riciklimi i tyre është më shumë leverdi. Franca, për shembull, siguron 80% e energjisë bërthamore nga riciklimi i mbetjeve radioaktive, ndërsa SBA-ja nuk riciklon mbetjet dhe është kontribuesi i dytë më i madh i gazrave serë pas Kinës. Ndërtimi i reaktorëve të gjeneratës së 4. Këta reaktor kanë rendiment më të lartë sepse punojnë në temperatura më të larta dhe janë më të sigurt. Zgjidhja ideale do të ishte padyshim furnizimi i reaktorëve me fuzion bërthamor. Shtimi i investimeve për kërkimin shkencëtor në reaktorët me fuzion do të rriste shanset që kjo teknologji të bëhej realitet. Edhe pse teknologjia që sot na lehtëson jetën është përgjegjëse për ndotjen e shkaktuar, ne jemi besim plot që një ditë do të gjendet teknologjia e duhur për të ndalur ndryshimet klimatike.